Allahu shpërbleftë hoxhë, Allahu të nderoftë, inshallah kishim vazhdu me pyetje që na kanë ardhur. Pyetja e parë është, Eselamu alejkum për hoxhën Zekrija Qazimi, kam një pyetje. Pse pothuajse në çdo debat televiziv, nga ana televizive me temën fetare përmendet emri juaj dhe ju etiketojnë me lloj lloj akuza, pa fakte, pa baza. Çfarë këshille do i jepni atyre që bëjnë këtë? Edhe nëse nuk janë njerëz që marrin këshillën, a do të kishi dhënë një përgjigje apo replikë për ta? Allahu ju nderoftë. Esselamu alejkum. Wa alejkum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Një këshillë që e kisha dhënë e para, mush me fol sa ma shumë, për shkak se unë e vlerësoj imamin tem qaq sa fol ju ma keq për mu. Zoti na rujt me fol ju mirë për mu, duhet me shku me këshyrë, që ka diçka problem kemi në imam. Pra, sa muni ma shumë, për shkak se deveti jonë, thirrja jonë, është e ndërtuar me nxit, me shfaq kufrin e tyre, ata të cilët janë qafirë. Dhe prej shenjave të imanit tonë të mirë, prej shenjave që mendojmë se jemi mirë, është kur ata folin keq për ne. Kjo është numër një që mu pëlqen shumë, edhe më mund me shtue ma shumë nëpër debate, sa ma shumë folni, sa ma shumë na përmendni neve, rrugën tonë, atë në cilën thirrmi na, për shkak se ato ofendima, çka të tjera ato, janë për neve favor. Në dy, Allahu na rujt me fol dikush prej tyre mirë për neve, për shkak se është problem pastaj i besimit. Nën tre, kushdo që ka thirrë në rrugën e pejgamberëve u kon njëjtë. Dhe kjo është një rrugë në të cilën kushdo që thirr e ka të njëjtë me atë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ose e ka ngjashëm me atë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në fjalët e dijetarëve të vjetër, qëndron kur munafikët, kur qafirat nuk flasin kundër atyre të cilët lëvizin me fenë e Allahut subhanahu wa taala, kur nuk flasin, do të me llogarit se ka vdek. Derisa ata flasin, ne jemi gjallë edhe alhamdulillah me aktivitete. Derisa i pengohen aty në aktivitetet e tona, na mendojmë që jena shumë mirë. Për shkak se në surën Teube Allahu subhanahu wa taala ka përmend kushdo prej muslimanëve që shkel me një vend, me nxit urrejtje, ata me nxjerr mllefin kundër muslimanëve, illa kutibe, i shkruhet te Allahu subhanahu wa taala sevap. Në sa herë që ata mërdhezën e zgërdhin atje, ne besojmë që na shkruhet sevap. Dhe sa herë që përmendet çështja e fesë, aja shkon kur fol qafiri, kur fol munafiku, ajo shkon në favor të atyre të cilët i analizojnë argumentet. Çka folin ata? Në kushdo që e, e, menon kush është tu fol, edhe çka është tu fol, veç interesohet pak edhe për mua, hin të në YouTube i lexon edhe i ngon edhe disa ligjërata, disa të na, na legalizohet tash ka bërë, nuk është me rëndësi, po me rëndësi ju i keni çue, deri aty më na ndëgju edhe, edhe neve se çka po thujnë. Kur na ndëgjojnë ata edhe neve, edhe juve, kushdo që e pason argumentin, e kupton se ata kanë qenë diçka krejt e, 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 e fundit a që të jashtëqitja, kurgjë më tepër, edhe kush i lexon argumentin, që kjo është e vërtetë. Të themi shkurtimisht se veç vazhdoni se është mirë. Allahu.